Oj, dhe që është aty poshtë? O, s'ku vërbi ku vërbi. Hapi njërë më. O, ja. Bebi jo të shë? Ja, kjo qërë. E ka një me kujtë, e ka një me kujtë. Po se mu lësë ratin? Ja, se ka tovët, ka tovët e. Ka tovët? Po. Se mu se më ko për dëtjit e to e. E ka për vratë farë për saj. Se mu se më ko për dëtjit e mu. Vjare, ja. Kujtë e në hecë të tësë. Se ka për dëtjit e djelet. Djelet tjetë e kam dëtjit. Ti kam të tjetër, me të djela për djela tjetër. Djelen tjetër pra?